Fredi Beleri duhet të betohej për të drejtuar bashkinë e Himarës, por kjo nuk u lejua nga organet e drejtësisë. Nga burgu dërgoi një letër, ku përshëndeti këshillin bashkiak që u konstitua, dhe mes të tjera shkruan se shpifjet e Edi Ramës e penguan të marrë detyrën. Simpatizantët e tij qëndruan në ambientet e jashme të bashkisë, ndërsa policia kishte blinduar zonën. Në sallë ndodheshin mbështetësit e Belerit, Vangel Dule, ambasadoria e Greqisë në vendin ton, bashkëshortja dhe fëmijët e Fredi Belerit. Ata ndoqën dhe debatet e shpeshta mes antarëve të këshillit, që në nisje kur një nga antarët nisi të lexojë fjalën për shëndetësit të Belerit, u ndërpret disa herë nga këshilltarët socialist dhe nuk e çoi në fund. Zoti Beleri, cili parashkon për arsye të dije motrish, mos praktikën e ti sot në këtë mbledhje. Për parë, dhe gjithashtu një të tezë drejtuar të kështë e... Si që ka... Si të tonë, në dhe tje për drejtonë kjota. Lute, për të gjëshu. Më pas u votua për kryetarin e këshillit, me 13 vota nga 21 u zgjodh Dimitër Kapa i Partisë Socialiste. Pas këti momenti, antarja Silva Burdo e koalicionit Bashk Fitojmë, këmgulli që Belerit thjepet mandati. Duhet thjepet mandati, duhet të vinë në komunitetin e ti dhe në familjen e ti. Kjo deklarat riktheu debatet. Antarët e Partisë Socialiste nuk e miratuan propozimin e saj dhe ata të koalicionit Bashk Fitojmë lanë bledhje në mes. A të fush, koti të spahu me qenje.